Ndalesët e radhës së kandidatëve për kryetar të Partisë Demokratike Sokol Oldashi kanë qenë Librazhdi, Rogozhina dhe Kavaja. Gjatë takimeve Sokol Oldashi tërhoqi vëmendjen se demokratët nuk mund të presin që kundërshtari i tyre të bjerë vetë, por duhet të harrojnë atë në përballjen e parë elektorale. Ne nuk mund të presim. Nuk mund të presim që ata të bien vetë nga pushteti. Jo, ne nuk do presim të mbasë Tirana, ne do të harrojmë Tiranën. Por që të harrojmë Tiranën, duhet domosdoshmërisht të bëjmë këto ndërhyrje që unë në them. Duhet betejë të mërshme opozitarë në parlament, por me një strukturë të balancuar dhe të vënë edhe në përgjegjësi, edhe mbi stimul. Dhe të inventarizuar në kontributet e gjithë secilit në mënyrë që partia të jetë drejt me gjithë secilin. Këto ndërhyrje e bëjnë Partinë Demokratike dinamike, e bëjnë dominante në teren, e bëjnë absolutisht një makineri që nuk ka gjë të ndalë. Në bisedë me strukturët e Partisë Demokratike, Oldashi foli për paketin e ristrukturimit të institucioneve të PD-s dhe për aksionin opozitar. Ndërkaq, kandidati tjetër Lulzim Basha është ndalur në Leskovik përmes dhe Paskuqan, ku ka prezantuar platformën e tij për drejtimin e partisë. Basha ka konsideruar si një nga arsyet e humbjes së zgjedhjeve të 23 qershorit mungesën e vëmendjes dhe mirënjohjes ndaj anëtarëve të PD-s, si dhe garantoi se si kryetari i PD-s do të mbajë një kontakt drejtpërdrejt pa ndërmjetës me çdo anëtar e militant të PD-s. Një gjë mund t'ja them sot, jo si konkluzion, por si mendimin tim personal, si zërin tim individual, si antar i Partisë Demokratike. Se një nga arsyet e humbjes ka qenë mungesa e vëmendjes dhe mungesa e mirënjohjes ndaj antarëve dhe militantëve të Partisë Demokratike. Ndaj edhe pika e parë e asaj që duhet bëjmë si parti politike, është korrigjojmë këtë gabim dhe ta nisim duke bërë të mundur që në bazë të kontributit të çdo antari nga dita parë e themelimit të partisë e deri më sot të vlerësojmë dhe meritat sot në pozitë dhe nesër pushtet. Personalisht angazhohem nëse më besohet kjo detyrë e lartë që të mbajë një kontakt të drejtë për drejtë pa ndërmjetës me çdo antar dhe militant të Partisë Demokratike. Sipas Bashës, majoranca e re ka nisur që sot të zbrapset nga premtimet e saj, me pretendimin se projekti i saj është për 8 vjet dhe jo për 4. Sipas Bashës, Partia Demokratike duhet të jetë gati të rikthehet si majorancë e shpresës për ëndrrën dhe aspiratat e shqiptarëve. Po ashtu Basha ka theksuar se Partia Demokratike do të jetë në qendër të një opozite të gjerë përballë rilindjes së mashtrimit.